U kap me 113.000 euro në makinë nga kolegët e tij për u shliruar nga gjykata vetëm një muaj pasi qëndroi në qeli. Altin Morina, shefi stërvitjes për repartit special Renea në Tiranë, do dëtohet në gjendje të lirë nga prokuroria. Kërkesa për ndryshim mase të sigurisë u bë nga avokati i mbrojtës me argumentin se është vërtetuar burimi i parave, të cilat nuk kanë ardhur nga aktivitet kriminal, por janë marrë nga një biznesmen, gjë që e ka bindur dhe prokuroren Elsa Mia të ndryshojë qëndrim. Duke kërkuar dhe ajo ndryshimin e masës për efektivin. Punojësi i policisë u arrestua nga kolegët e tij një muaj më parë, teksa në makinë u sekuestrua shuma e parave të padeklaruara. Gjarja ndodhi në muajin mars 2023, ku Morina u kap teksa lëviste me një makinë Audi, brenda së cilës u bllokuan 113.000 euro. Morina doli para gjykatës, e cila vendosi ta mbyllë në qeli për akuzën e pastrimit të produkteve të veprës penale. Por Morina dhe avokatët e tij kanë pretenduar se parat janë me burim të lishëm. Morina ka thënë në gjykatë se erodhja kishte marrë biznesmenit të ndërtimit Gentian Gjoka. Avokatët e Morinës kanë vënë në dispozicion dhe mandatin bankar të tërheqjes së eurove. Duke qenë në këto kushte, gjyqtarja Marinela Osmani ka vendosur të ndryshojë masën e sigurisë për Altin Morinën nga arrest në burg në detyrim për aqitje një herë në muaj në prokurori.